forcë shkeljen flagrante të ligjit për vetë qeverisjen vendore dhe të rregullores për organizimin dhe funksionimin e Këshillit Bashkiak të Tiranës nga kryetarja Romina Kuko. Thirrja e mbledhjes së djeshme të Këshillit Bashkiak të Tiranës pas 2 muajsh nga mbledhja pararse e zhvilluar në 15 shtator të këtij viti është në kundërshtim të hapur me nenin 53 të ligjit dhe me nenin 22 të rregullores që sankcionojnë se mbledhjet e radhës të Këshillit Bashkiak zhvillohen si rregull jo më pak se një herë në muaj. Të dashur qytetar dhe të nderuara biznese të Tiranës, trajtimi i Këshillit Bashkiak si institucion privat dhe vetëm për llogari të interesave personale dhe klienteliste të Erion Viliajt është një akt i rënd në raport me ligjin dhe totalisht kundër jush. Thirrja e mbledhjes si një organi kolegjal, si Këshilli Bashkiak i Tiranës, si pas dëshirave dhe orekseve të Erion Veliajt dhe Romina Kukos, do të thot pengim i qëllimshëm i vendimarjes shumë të rëndësishme në funksion të qytetarve dhe të bizneseve të Tiranës, sidomos të shtresave më në nevoj që përfitojnë nga programi i ndihmës ekonomike dhe bonuset e qerave. Do të thot gjithashtu, mungese plot transparence dhe llogaridhënie për taksat tuaja që vijnë çdo ditë nga kjo band, do të thot më pak shërbime, si në rastin e ujit të pishëm që mungon sot më shumë se kur në të gjithë Tiranën, por askush nuk jep llogari. Më skandalos është gjithashtu fakti se Erion Veliaj i fshihet dhe i përvidhet Këshillit të Bashkisë së Tiranës. Çfarë pune ka më të rëndësishme kryetari i bashkisë apo qytetari numër 1 i Tiranës se sa të mbrojë aktet që sjell vetë për miratim në Këshillin Bashkiak? Arsyeja është e thjeshtë: i trembet llogaridhënies për abuzimin me taksat e qytetarëve. Shkelja e rënd ligjore e konsumuar dje botërisht nga kryetarja e Këshillit Bashkiak të Tiranës, Romina Kuko, duhet të marë përgjigje shteruese dhe të menjëhershme nga drejtësia. Për të dhënë fund kësaj palishmërie, grupi i këshilltarëve të Partisë së Lirisë do të ndjek të gjitha hapat ligjor shumë shpejt. Një tjetër skandal i konsumuar në mbledhjen e djeshme të Këshillit Bashkiak të Tiranës ishte edhe miratimi me forcën e kartonave të vendimit për të dhënë kompanisë Eko Tirana të drejtën për të pastruar të gjithë kryeqytetin. Gjysma e aksioneve të kësaj kompanie, siç është faktuar tani më nga antimafia dhe drejtësia italiane, në operacionin e famshëm të vitit 2020, Isola Scaliera, i përkasin mafjes kalabreze Ndrangheta, që sipas institucioneve të vendit fqinj, ka thithur fonde publike, ka ricikluar para dhe ka kryer punë për mbetjet e Veronës, ndërkohë që rezulton bashkëpronare për të kryer pastrimin, djegjen dhe riciklimin e plerave edhe të Tiranës. Ju lutem video. Bashkia e Tiranës dhe ajo i Veronës në Itali nëpërmjet një marrëveshje të përbashkët kanë krijuar një kompani publike për mbledhjen, grumbullimin dhe diferencimin e mbetjeve në kryeqytet. Bashkia në këtë rast, bashkë me Bashkinë e Veronës, ka krijuar një kompani publike 50-50 për të bërë pastrimin, për të bërë diferencimin e mbetjeve në Tiranë. La lunga mano della 'Ndrangheta su Verona. Poi la procura distrettuale antimafia mette a nudo un altro sodalizio tra criminalità organizzata, imprenditoria e pubblica amministrazione. Agli arresti domiciliari due dirigenti di AMIA, l'azienda di rifiuti pubblica di Verona. Tra gli indagati spiccherebbe il nome dell'ex sindaco della città scaligera Flavio Tosi. Nga documentazioni dossier hetimore, Flavio Tosi accusohet per pjesmarrje në përvetësimin e fondeve të shpërdoruara nga ish presidenti i kompanisë komunale Andrea Migliorazzi, i vënë në arrest shtëpiak. Krimet janë pjesmarrje në organizim mafioz, mashtrim, riciklim, zhvatje, trafik droge, korrupsion, konkurrencë e parregullt,
transferim mashtruesi të mirave materiale dhe faturave false. Bashkia e Tiranës dajoi Veronës në Itali nëpërmjet një marrëveshje të përbashkët kanë krijuar një kompani publike për kontratën e lidhur për themelimin e Eko Tirana. Cilat janë investimet kapitale të kryera nga kjo kompani? Nëse ka dieni Bashkia e Tiranës për hetimet e shtetit italian ndaj aksionerëve të saj. Nëse ka dieni, nëse SPAC ka nisur apo jo ndonjë hetim për këtë kompani të lidhur po sipas drejtësisë italiane me Ndraghetën. Fatkeqësisht nuk morëm asnjë përgjigje. U mbajt e fshehur kjo kontratë dhe nuk u dha asnjë sqarim se sa para nga taksat e qytetarëve të Tiranës do të shkojnë për llogari të saj. Veçanërisht në kushtet kur dihet se situata me mbetjet urbane sot në Tiranë është skandaloze. Një nga drejtuesit e mafjes së plerave dhe të inceneratorëve, Erjon Veliaj, i cili prekohsh duhet i ishte marrë i pandehur nga SPAC me forcën e kartonave të Partisë Socialiste në Këshillin Bashkiak, në kuriz të taksave të qytetarëve, konsumoi dje një tjetër aferë të rënd kriminale që duhet t'i nështrohet një hetimi të thelluar, jo vetëm për shkak të mungesës së transparencës, për kostot që duhet të paguajnë qytetarët, por edhe për shkak të lidhjeve të denoncuara më herët nga antimafia dhe drejtësia italiane. Votuam kundër këtij vendimi, sepse Partia e Lirisë është e palëkundur në mbrojtje të interesit qytetar, kundër mafjes së plerave dhe të inceneratorëve që ka marrë sot peng Bashkinë e Tiranës. Edhe për këtë vendim, një konsumim i qartë i një sër veprash të rënda penale, i bëjm thirrje drejtësisë të veprojë më një herë në zbatim të plot të ligjit me pa anësi dhe jo me regji. I bëjm thirrje drejtësisë të ndjek plerat për të shkuar tek lekët. Ju faleminderit. Loçën Teddy Blushi, ndërkohë